Zotë Kryeminist, faleminderit shumë së pari që jeni sot këtu, por çka është më e rëndësishme, unë faleminderit për punën që kemi bërë së bashku. Mendoj që po vendosim një shembull mjaft të fortë për të tjerët sot për nevojën për të siguruar që kur bëhet fjalë për rrjetet më të ndjeshme të teknologjisë që kemi, ne të punojmë me shitës të besuar, dhe mendoj që kjo është shumë e rëndësishme dhe mesazh shumë i fortë për të dërguar të tjerëve. Dhe ç'është më e rëndësishme, jemi mirë njohës për punën që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria kanë bërë së bashku në shumë fusha të ndryshme për të fshirë dhe stërvitjen Defender 21 që është përmbushur me kaq shumë sukses. Presim me padurim që të merrni vendin tuaj në Këshillin e Sigurimit të Kombeve Bashkuara. Kemi shumë punë të mira për të bërë edhe atje, dhe në të gjitha aspektet ky partneritet po bëhet më i fortë e më i thellë, dhe ne e vlerësojmë shumë leadershipin tuaj për ta bërë këtë. Faleminderit shumë. Për mua dhe për ne në Shqipëri është një moment shumë i rëndësishëm, sepse siç besoj ju e dini, kemi ndërmarrë këtë nismë nga ana jonë që shprej disa vitesh, duke ju kërkuar edhe të tjerëve vendeve në rajon që të bëhen pjesë, dhe që të gjithë së bashku të bëjmë përpjekje për një korridor të sigurt komunikimi, e për ta vënë këtë korridor komunikimi të shërbimeve shumë kritike në duart e qytetarëve të Shqipërisë, institucioneve shqiptare dhe forcave të sigurisë, dhe të mos lejojmë që të komprometohet nga aktorë të tretë që ndonjëherë janë aktorë dashakeq. Ndaj është për herë krenari për Shqipërinë që të jetë krah jush, e që të jetë krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës për herë. Kështu që faleminderit shumë për këtë dhe shpresoj që së bashku ne të mund t'i bindim edhe miqtë të tjerë në rajon për të bërë pjesë e kësaj. Faleminderit. Ju po vendosni një shembull mjaft të mirë. Jemi mirënjohës që ju kemi si partner dhe alat. Faleminderit.